Nuk e kemi parë kur të erë një lopat asfalt në asë një cep të krye qytetit, të filloj dhe të vjetë fondet 5 muaj para zgjedhjeve, të shtroj rrugicat e krye qytetit me asfaltin e bashkisë Tiranë, të tenderoj fiktivisht këto punë publike dhe këto para të shkojnë pastaj në fushat. Ka dhe një gjë, zoti Peka, në grafikun, unë ja kam quar edhe në studio, në grafikun e punimeve të kësaj rruge, parashikoj që shiriti dhe inaugurimi, jo vetëm për këtë rrugë, por dhe për rrugë të tjera, të prihet gjatë muajit maj. Pra të gjitha janë për efekt elektoral. Unë kam për detyrë të jem pikëspari denoncus, kam për detyrë pikëspari të bëj transparencë dhe pastaj t'jap zgjidhjen. Që rruga elektorale ka pas në çdo kohë, kjo nuk diskutohet. Mua më bën pushtime pretendimi juaj që është një rrugë që po e bën Bashkia e Tiranës. Kjo është e faktuar. Të lutem, nëse mundem, tendri duhet bëhet sot. Kjo është ky skandal. Nëse mundem, vijoj, këto janë të gjitha prova, ekipi jon ligjor në Partinë Demokratike është duke përgatitur kallëzimin në SPAK. Këto janë makineritë e bashkisë, po janë makineritë e bashkisë, kam me targa, i kam mjetet. Ky është mjeti i Bashkisë Tiranë, është me logon e Bashkisë Tiranë përpara. Këtë mos e bëjmë nga fshehura vetë bashkia, zotë këtë Toj... që po bëhet me paratë e bashkisë. Toj... Domethënë, mund nëse mund ta shpjegoni për publikun, domethënë ku mendoni që qëndron vjedhja ose grabitja e pretenduar, se ndërkohë që rruga po bëhet dhe nëse bëhet me po themi me rruga po bëhet me punëtorët e bashkisë, me makinerinë e bashkisë Tiranë. Po kjo është pohuar dhe nga ndërkohë, jo, bashkia kanë thënë që është anulluar tendri. U pohua sot. Pretendimi i tyre është po. Jo, u pohua sot. Ndërkohë që nuk ishte anulluar tendri. Është planifikuar, pra do është bërë me makinerinë e bashkisë dhe ndërkohë jo, po pse kanë